Dhe çdo të thot për Zotin Raif, për mjeshtrin e fizarmonikës, të ketë grua të madhe të Merita Halili, për ne në Shqipëri është shumë e madhe, po besoj edhe për Kosovën, për këtë moment që flasim, sepse tash është bërë e madhe gjithandej, edhe për te oqeanit. Kjo është e madhe, Merita është e madhe 1 metër 70 cm. Diamanti është shumë i vogël, po ka vlerën e madhe. Perceptimi i një personi publik, si që është Merita dhe shumë të tjerë, si që një juve, ose gjithë artist. Si Merita asë njëri nga ne, së është këtu me gjitha të, faleminderit për komplimentat. Për personat publik, dhe me thënë që i njef bota, i njef populli, është ajo simpatia që, dhe me thënë personi, mrapa kamerave, dhe me thënë para kamerave, e fiton atë simpatin. Simpatia kuptohet, gjithmonë fitohet në bazë të një sinceritetit mirëfillt dhe në bazë të punës si dhe raportet që i krijon njeriu, jo vetëm në skenë ose vetëm në studio, po edhe jashtë saj. Dhe me thënë, duke u nisur nga mirësjellja edhe relatat që krijon mbrenda familjes, mbrenda shoqërisë dhe institucioneve ku personi punon. Po, për mua, si Raif, une jam i madh 1 metër 90 cm, duke thënë është. Si Raif, nuk ka qenë letë, ose akoma ndoshta nuk është letë në kuptimin që fse e marëm si një merit si jamën artistik, duke thënë. Unë vetë jam muzikant, kompozitor, fizarmonicist, dhe i kemi dy lloj relatash, edhe si kolegë, po dhe si bashkëshortë. Mirë po, në rastin konkret, për Meritën, si kolegë, ndoshta do e kisha bërë një këngë, të pëlqeu, mirë, të pëlqeu, në rregull, miru pafshu. Po si bashkëshort, në duhet dy fish, ose tre fish të punoj ma tepër, du me thonë, që Merita të ndihet shumë mirë, kanë shumë, si në aspektin profesional e kom fjallën gjithmonë, edhe pse ikja jonë për shemëll në Amerikë, për kaq vite që neve s'kemi qenë prezent, ose Merita nuk ka qenë prezent e këtu në Amerikë, është një pauzë, do me thanë, fizike, mirë po në përmedia Merita ka qenë gjithmonë e praneshme në televizorët e ndryshme, përfshim televizionin të uaj gjithashtu. Mirë po, këtë aktivitet, në që fse Merita ka hikë për Shqipërije në atë kohë, që 95-ën, Merita me të vërtet është ba edhe shumë me e madhe se sa ndështë edhe audienca mund të parafytyrën, sepse falë Zotit dhe shëndetit që kemi, punës profesionale, neve kemi arritë, dhe me thanë që atë Meritën që ishte një simbol i Shqipërisë në Balkan, flasë për Shqiptartë jashtë Shqipërije, më vonë u bëhet simbol i gjithë Shqiptarëve të Balkanit. Mirë po tani, Merita nuk është vetëm Meritë Shqiptare, dhe me thanë Kosovës, ose Macedonisë, ose Shqipërisë. Po tani është Merita, Merita është një Merit edhe Amerikanë, që përfaqësojnë, dhe me thanë, Evropën. Ose, normalisht që kuptohet, neve përfaqësojnë muziken Shqiptare. Shqiptare. Mirë po ka edhe Balkanas të tjerë, dhe me thanë, të shteteve ndryshme, që e thojnë, ajo është e jona, në kuptimin sepse jemi prej Balkanit. Dhe me thanë që i kemi kalu ato kufit e nacional. Dhe me thanë, me punën që kam ba une, zbashku me Meritën, kemi arritë, dhe me thanë, që ti kalujmë ato kufit nacional, pozitiv kuptohet, që të arrim dherin ato sfera, për shemëll ku jemi të praneshëm edhe në mediat amerikane atje, edhe në për gazetat më prestigjioze, si që janë New York Times, Washington Post, Star Ledger, Newsday, në radiot publike, National Public Radio, radion internacionale, shumë të tjera, dhe me thanë, prej një Merite që ishte puro tirance, dhe me thanë, u ba një puro internacionale, si ta thanë. E pukur.